Dhjetra të moshuar kanë pritur në radh para ditën e së premtes për parapustës shqiptare numër 11 në Allijas për të marrë pensionin e tyre. Të ngjeshur me njëri tjetrin para derës kryesore, ata thonë se me këtë dyndje nuk dihet se kur do të mbarojnë. Ka nga ato që prej 3 ditësh shkojnë për të tërhequr paratë, por si pasojë e fluksit, nuk ja kanë dalë dot t'i marrin. Se di se ku do përfundoj. Sa orë keni që prisni? Po, unë bëreja 4 orë. Sa orë keni që prisni? 3 orë. 2 orë ka mund të. 2 orë. Jeni për të marrë pensionin? Po, pensionin, po. Pse kjo radhë ka që madhe? Po, jo, këtu është për ditë, edhe gjekom qenë, s'ka pas, fare. Kom një orë, edhe gjekom qenë. Kam 3 ditë se marrë do pensionin. Pensionistët thonë se më parë parat i merri në postën që është përballë shkollës së bashkuar, por kjo e fundit ju ka thënë se shërbimi do të spostohet në Allijas. Çfarë ka ndodhur? Pse kjo radhë gjatë? Ka shumë njerëz se shkollën e bashkuar e kanë sjellë këtu. Ora News u interesua në këtë post, ku këto të fundit pranuan se në atë filial nuk merren më pensionet dhe kjo ka ardhur si pasojë e riorganizimit. Të moshuarit kërkojnë reagim nga institucionet, pasi ambienti i ri nuk ka kushtet e përshtatshme për të evituar radhët, por as stola ku mund të ulen. Të vejnë më shumë punëtorë këtu që ne mos presim kaq shumë dhe të bëhet fare zgjidhje.